Pikërisht mbi zhvillimin e gjyqit, ndaj agentit të FBI-s do diskutoj në studio me gazetarin Robert Papa, njëkohësisht dhe autori i emisionit Fokus. Robert, mirëseerdhe në studio, kënaqësi që të kam pasi përgjithsisht bashkë jemi mësuar të komunikojmë nëpërmjet Skype-it për shkak të qëndrimit tuaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atëherë, mbi zhvillimin e gjyqit ndaj agentit të FBI-s flitet për prova të reja në këtë gjyq pikërisht pra ndaj McGonigal. Çfarë ka ndodhur në seancën e fundit? Duhet të sqaroj edhe një herë, sepse në Shqipëri më habisin për këtë njohuri tejet skajore ndaj Amerikës. Gjyqi nuk ka filluar ende. A, nuk kemi fillim gjyqi, po. Ajo quhet discovery process, kur prokurori komunikon me avokatin e të akuzuarit për mundësin do të kemi gjyqi, trial, apo jo. Ne se shqiptarë amerikanë, a intereson që të ketë gjyqi. Nuk ka bashkim që është, nuk ka sesi, është juridikcion tjetër New York, juridikcion tjetër në Washington DC. Teknikisht, në qoftë se McGonigal, polici e FBI-t, miku i globalit Talavas, do të pranoj guilty në New York, automatikisht do të konsiderohet guilty dhe në Washington. Pra ideja është, a i tani ka thënë not guilty, jam i pafajshëm. Dhe avokatët vazhdojnë discovery, në korrik është ajo, po ka nga informacionet që unë kam, do të taj them më të zgjeruar në emision të shtunën, sepse kam folur me Dan Friedman, gazetarin e Mother Jones, i cili ka qenë prezent, dhe im ka informuar. Kur kanë shkuar për të bërë akuzën, me aftojnë disa materialet të kjuria madhe për të bindur për të shkuar që të kemi gjyqë. Dhe kjo ka ndodhë, është arrestuar, por nuk provojnë do të për spionaj, mund të kënë të dhëna. Fakti që ende nuk po niset gjyqë, si në Washington dhe New York, teknikisht hetimet vazhdojnë. Jo se kanë sjellë prova të reja, por të dosja e madhe prokurorve, e cilja u jepet avokatve, ata mund të fokusohen diçka. Nga ana tjetër, avokati masi ka marrë këtë dosje, kërkon që të minimizoj. Kosto është miliona dolarë. Në qoftë se ai do të vazhdojë not guilty, shpenzimet mund të shkojnë në 10 milion dolarë. Nuk besoj se ai do të vazhdojë këtë strategji juridike. Do të thotë jam guilty dhe do të pranoj një dënim më të vogël, sepse dënimi aty shkon 80 vjet. Ai nuk është shqipon që të gjatë, por natyrisht nuk do ta lejojnë këtë krim të mollëve të krimëve të FBI të shkojë pa ndëshkuar. Është tur për Amerikën që një zyrtar, edhe pse policë FBI të zhytet në këtë gjendje të kompromentoj një agjenci të madhe, siç është FBI, e cila, siç më tha Bill O'Reilly në intervistën ekskluzive që kisha, agentët i ka të përkryer, por menaxhmenti politik është i korruptuar. Dhe këtë ne pamë edhe së fundi me Biden. Më të gjerë me se do të konsultohem me Dan Friedmanin për parafrazimet juridike, do të trajtojmë në atë shtunë. Është dhe një ide që çdo i akuzuar amerikan në bazë të ligjeve ka të drejtë për një gjyq të përshpejtuar. Në momentin që gjyqi bëhet i përshpejtuar, favorizohet i akuzuari. Prokurorët, të cilën çështjen e kanë bërë larg, ka qenë zyra e Los Angelesit që ka bërë hetimet, sepse ky ka qenë një njerëz me reputacion, me lidhje të mëdha. Përgjimet, më shumë kishte detyrë të rekrutonte. Përgjimet vazhdojnë, Rama është ka qenë hetim, është nën hetim. Unë shpesh i them, e kalon dot oqeanin zotëri. Ka ardhur koha që kjo pyetje ti bëj. Kam frikë se jo. Është folur në media për bashkim të dy çështjeve, për hetimin e lidhjeve të McGonigal me Agronezën dhe Deripaskën. Kjo që thash, nuk është global solution, është fjala juridike, nuk mund të bashkohen dy çështjet. Në qoftë se ai në New York, ku kryesorja është oligarku rus, do të thotë guilty, pra do të pranoj fajsinë dhe të dënohet disa vite, teknikisht edhe në Washington është guilty, pra nuk do të kemi gjyq. Kjo ne nuk na intereson, sepse nuk marrim asnjë dëvën, ne na intereson të dim se sa thellë është zhyrë kryeministri ynë. Është e turpshme, një kompleks i madh inferioriteti, dhe aq më tepër të quash mik një shef policë, FBI, një policë, një ish sigurimi të shtetit, nga ana tjetër është rusi. Amerikanët nuk e kuptojnë dot këtë që si mundet një ish spion sigurimi dhe një KGB-je, të cilët kanë marrë azil politik në SBA, një tregus tjetër i korruptimit të sistemit të emigracionit tyre,
dhe ata të arrin të korruptojnë një zyrtar të lartë. Këtu është problematike dhe kjo njoll nuk i hikën Ramës. Ndaj Ramës nuk ka akuzë, nuk ka si të ketë, sepse nuk është në shtetës amerikanë. Po, por gjithsesi, çfarë implikimesh mund të ketë për kryeministrin në këtë proces? Mund të spekuloj, jo, Dan Friedman ka thënë, që ai mund të thritet si dëshmitar. Mund të thritet të bashkëpunoj, mund të jetë thritur nga FBI, nuk e dim, mund të ketë shitur me Ganigal, janë gjëra që zdalin do të posu bëja jo. Por në momentin që është kryeministër, ka imunitet diplomatik. Për mendimin tim, ditën që largohet nga zyra me Meçreut, non grata do tjetë. Një ndër faktorët është kjo. Problemi më i madh që Rama ka me drejtsinë amerikane, si mbas medjas amerikane, medje e djath, dalin lidhjet e trafiqeve me Ekuadorin, me drogën, kjo është e rëndë, këtu nuk të falë, ndëja në lojë. Kurse këto, politikisht, mund të përdorë opozita e kraut tjetër, mund të spekulohet, por fakti është në në akuzë, nuk është, ka qenë në hetim, ka qenë i përgjuar, vazhdo në tjetë në hetim. Mbetemi tek zhvillimet në Shtetet e Bashkuara, por me një tjetër temë të nxehtë, do të ndalej një pak edhe tek presidenti Trump, i cili është sirisht pra në telashe gjyqësore, një ditë më parë u gjet fajtor për abuzim seksual me një shkrimtare. Niveli i këtij gjyqi është në gjykatë civile, nuk është krim. Dhe është e vështirë që të provohet a ka ndodhur apo nuk ka ndodhur kur është midis dy njerëzve. Por Donald Trump ka krijuar atë ide që e ka pasur këtë lloj sjellje. Po tani të dalë dikush e cila është paguar për mbrojtjen nga avokat të majtës ekstreme me miliona dollar dhe thot për diçka në 96-ën për që nuk mban mend se kur dhe si, kjo tregon që vazhdon ajo lufta shtrigave ndaj presidentit Trump, por mund t'i hap probleme me akuzuese të tjera të sjelljeve seksuale, por gjykata përmes jurisë aty dënon juria nuk dha e çlirojnë nga akuza për përdhunim, ajo ishte e rëndë. 5 milion dollar, ai mund të apeloj, ai tha që unë nuk e njoh fare atë. Problemi që amerikanët janë të ndjeshëm, sidomos votuesit femra, të cilat në shumicë nuk votojnë për zotin Trump. Kjo e dëmton. Ai kërkon ta kaloj me sportivitet. Dhe baza që është me Trumpin, si që janë enveristët në Shqipëri që nuk jashan do të enverhojën e Ramën që Malstavën, e njëta gjithë ndodhe atje. Do të pyë, po... Bipartizan. Do të pyës edhe për zgjedhjet e 14 majit pra në vendin tonë. Si e keni parë kandidaturën e Benet Becit në Shkodër, ku socialistët synojnë ta marrin të bashki? Benetin e njofë, ose të kam pasur një gjimë, du të të brezim, është një fityrë, kohën tonë, në Tiranë, mund të salutuash e me dikë pa ja ditur emrin, dhe më dhe jemi një brez, e kam ditur të demokratët jemë realisht, Rama e ka peshkuar, Shkodra ka qenë historikisht e djathë. Është e vështirë që t'ja marrësh, dhe më dhe Trumpit në bishta, vështë nga e majta, për shdo gjotë ndodhë. Nuk është në një fitore e madhe botërore se more Shkodrën se nuk e more. Nuk e di pse ka këto reks kaq të madh Rama për të marrë Shkodrën. Betejat kryesore janë të qytetet e mëdha, Tiranë, Durrës, Elbasan. Shikoj një shpenzim energjisht të pa fund, Rrëshen, Lezhë, Patos, nga të dy krahat. Zgjedhjet vendore janë zgjedhje vendore, nuk janë zgjedhje politike. Se Shkodra është një bastion i hekurt dhe gjithmoni është referuar votës për kundrejt Partisë Demokratike. Do t'i ulte shumë piksa e forca politike, besoj. Do të tregoj dy ftyrësin e votuesve, do të thojon. Sepse është diçka, qojtë gjyshin nga varri. Je shkëputur nga jo. Tani, edhe Partia Socialiste ka drejtë rinovohet, po është trashëgimtare e Partisë Kriminerit Punës. Nuk i kanë hedhur poshtë se djemët e tyre ke ministre, ke në parlament. Dhe Shkodra që të bëjë këtë hap të madh, edhe pse personin në fjalë, nuk mund të them as komunist, as socialist, por ka marrë flamurin dhe po mbron, ai s'ka nevojë, sepse ka qenë poste të tilla që nga ana ekonomike i ka kaluar gjitha gjërat, por ka vënë emrin e tij. Le të shikojmë. Është njësoj sikur PD-ja të ngulmoj me të madhe të marri, po themi skraparin, ose në vend që dihet janë bastione. Por nuk janë zgjedhje të përgjithshme, janë zgjedhje vendore. Mos shpenzone kaq shumë kohë, miliona dollar të hedhura, unë shikoj luksi i madh.
Dhe ende vazhdojmë me fushatën, si fushatën e enverit. Nuk mund bëhet me vetingje me gjere, bëhet ndryshe. Nuk kanë shëban. Tani, shumë në thërmës në kraso me shëban. Pa mirë më zotin, ne këtë sistem kemi zgjedhur si... Se e përvuam kinesë të rusë. Po, por, si mund të bëjmë ndryshe fushatën, në opinionin tuaj? Duhet pyesin ata që kanë jetuar jashtë. Dhe janë me mirë, nuk janë me vetëm, janë me mira. Berisha i ka, Rama i ka, ka jetuar vetë. Le të vini, kur janë zgjedhjet në New York, dhe të shikoj. Se ju mendoni se nuk i din? Edhe nuk i din, mos kujtojnë, edhe ignorant këtë. Nuk janë shkenca politike ignorant, janë, nuk din. Nuk din. Unë mund të bëj një pyetje Ramës, kujdo që sa përqind ka marrë Trumpi në Manhattan, 93 të thonë. 4% ka marrë. Ose mund të bëj një pyetje tjetër që si bëhet ai polli me sa veta marrin për të nxjerrë rezultatin, thonë 1 milion, me 1000 veta bëhet. Janë gjëra të thjeshta që këta këtu nuk i din, jam i sigurt, po janë me qindra, dje, me vajza, brillën, brillant, arkitekt, doktor, kudo. Janë xheloz, nuk i duan. Duan Shqipërinë në stilit Talon Dallës, fatkeqësisht. Një ditë më parë, Fatmir Mediu tha në MSN se për Shkodrën mund të ketë një pazar. Keni një opinion për të? Të deklaratë tim? Pazar është fjalë turqisht, nuk më pëlqen, po... Ose në manipulim. Çdo gjë ndodhë, çdo gjë ndodhë, po prapë. Është e vështirë që të vjedhësh zgjedhjet si dikur, themun. Por, kanë ikur shumë njerëz, dhe më shumë njerëzit kanë ikur nga e djatha. Atë besim që ka i, e ka nga ata njerëz që punojnë në administratë, që kanë një rrogë, një diçka minimale, por unë kam shumë shkodran fisnik edhe në New York. Bilen, janë më tej se ç'duhet antikomunist, nuk i duan. Por, në base mund të thonë që kanë kaluar 30 vjetë. Bashkia ka qenë e jona, por nuk kanë parë në një bum të madhë, sepse qeveria qendrore është sjellur keq. Fjalët që Ramath që thotë që në qoftë se fitoni djathën, unë sot i hap as një mbështetje, janë fjalë për spak. Nuk ka politikë pas të kryetari bashkisë, majtës e djathës, për qytetin. Por ngarkesat janë të mëdha. Në qoftë se Berisha do të arritë ketë një total votash, edhe jo më shumë se Rama, por aty, era është për ndryshim. Nuk ka rëndësi numri bashkive. Se mund të humbësh të gjitha me 51 me 49, po them, teknikisht. Por unë nuk mund ta kuptoj Durrësin majtës, sepse i di Durrësakët, Elbasanin, Tiranën. Belini vjen nga një familje qytetare me gen. Duket djali i iluminuar, i shkolluar, tjetri jo. Ka ndonjë 8 vjet pa vota. Herën e dytë s'kishte zgjedhje, herën e parë dha meta. Dhe ajo tjetra që më shqetëson, unë jetoj atje, duhet të ketë balotash. Që të kemi mundësi, qorri, që kanë të shofë disa, po s'kanë shansë të fitojnë. Vetëm do prishin punë. Pra të hysh në zgjedhje për të prishur punë, në qofë se kandidati me origjinë nga Gjirokastra do të marrë aq vota sa të kafshoj PD-n, është fatkeqësi. Sepse t'ia heq grupimit më të madh, ose qorri mund t'ia marrë Veliet. Sepse s'ka balotash. Dhe së fundi, le të ndalemi tek kështjella kryesore, siç është Tirana, çfarë pritshmërisht keni për kryeqytetin, zoti Papa? Kam kënaqësinë që mbas shumë vitesh të votoj përsëri. Nuk besoj se ma kanë hequr emrin. Baza më kanë ndryshuar në një vota është e fshehtë. Gjithkush, dikur kur kemi qenë në gjimnaz, na çonin me detyrim të votonin. Dhe na thonin, vota është plumb për armikun. Tani këtë drejt kemi që ne, ato që quajmë armik, ta hedhësh atë votë. Pastaj se si e numërojnë dhe se si e ruajnë, ky është problem tjetër. Me çka mpar, grupimi Berishës nuk ka komisioner tek të gjitha zonat. Nuk ka sens të japësh tani Alibejajt, i cili nuk vendos kandidat. Të japësh 1.5 milion. Kjo ka të drejtë ai grupit që të quajmë votën zgjedhjet. Kjo is not fair. S'ka kuptim. Por Rama si duket e ka përshit, dhe tregon dhe një tjetëri që është i friksuar, dërsa po del me fjallor në mesatar, do të thoja. Tirana do të tregon dhe që pushteti po ndryshon. Por, Tirana ka dhe një bastion socialist, komunist, me origjin, që nuk largohen, nuk ikin dot nga e kaluara, nuk e fajsoj, kanë parë vetëm të mira nga e sistem, por të paktën duhet thonë më falë, dhe i krau tjetër. I kanë marë pronat, i kanë marë shpijet, i kanë vrarë, i kanë internuar. Dhe shpesh herë, thonë, mire kanë bërë, kjo është skandaloze. Dhe tjetra, një figurë social-demokrate,
si që Malstafa, pa turp e krasojnë me Che Guevara. Che Guevara ka qenë një kriminal komunist. Fakt. Kushdo që del me foton e ti, tregon ose ignorantën, ose originën e ti. Dhe së fundmi, duke marrë parasysh deklarata sidomos të liderve politik të dy forcave të mëdha, bëhet fjalë pra kam parasysh koalicionin Bashkëfitojmë dhe majorancën me Zotin Rama në krye, të dyja këto garus pra në zgjedhje shprehen për marrjen e përqindjes më të madhe të bashkive pas votimeve në 14 maj. Keni një parashikim? Se si do të anoj peshorja? Mua pra? Më thonë që durshën e merë për dëja. Kas në përgjithsi? Nuk e di. Në rang bashkish. 51, pra nga 61 që janë në total. Keni një parashikim nga anon më shumë? 32-28, dhe mund. Për? Po, qeveria këtu ti... Ti merë votët në vëndës sinë. Ti jemi realist. Unë shikoja, i ka përkrajet pa e sap me televizione, me para, njerës që rinë për karrike... A i tjetëri zotëria dhe mund t'jenë 200 vetë, janë me zemër, me shpirt. Dhe njerëzit e ndë kanë frikë. Del miting për të mbajtër vendin e punës. Unë jo shumë njerëz që janë dhe socialistë që nuk e duan velin, ma kanë thënë. Por kemi frikë, thënë me vëtë. Këtë se kuptoj, kush ta shikon votën ti? Vota është diçka, ti dhe jetë i lartë si e ndjen. Bile dhe mund t'jetë një zhuarësi që mund t'i apësh dashejt ose gondukës për këshillë bashkiak, se ke një respekt. Këtë liqët të e njëta gjitha ndë. Po të këpësëja, unë shikoj që shumica e establishmentit socialist nuk e dove lijen e gënë të nëndës, se ka dashur kur. Edhe Ramëm duke të si kur e ka lëshuar. Nuk ka një... Pa, ajo që më vretë syrin që shikojnë për fotografi, me sa njyra roze, që ka nazili dhe me në... Që pun ka fotografia Ramës për zëtëni? Por, në fakt... Këto persona që ju thatë kanë frikë, mos valë kanë dhe frikë se mos kryebashkjaku Veliaj unë humbë postin e kryebashkjaku dhe me të largonë dhe ata nga puna? Janë të lidhur atë gjitha gjerët, të lidhur atë gjitha gjerët. Se fakt rotacionet shpesher këtu shokjeron edhe me ndryshimet në administratë. Ajo është, sepse nuk ndërtuam një shërbim civil. Me gjithë nuk jam për atë partizanë. Njerë duen këtë problem pati Trumpi në Amerikë, nuk i hiqë dhe do të burokratët ultrat majtë departamentit. Kjo frim duhet të t'i themi stop që nëse do të duan të esim për para, apo jo? Logika kjo është, për në një vënd që të ardhërët janë shumë të vogla, që një punë shtet është kryesorje për dikë për të mbajtur familjen, unë nuk e fajsoj. Nuk e fajsoj, sepse më kujtonë atë kohën para në ndjetës, ku ishim një loj hipokrizie komptare e pashprejur, tjetër flisnim, tjetër mendonim, sepse ishte diktatura shumë e më... Sot nuk është diktatura që të burgosi dhe të vrasi, por në qofë të teqë nga puna dhe të lefë mjet, prapë për mua mbetë diktaturë. Zoti Papa, të falenderoj që ishit në studi dhe për gjitha komentet që na datë. Kënaqësi.